me mes ti? Si m'ki hup krejt? Jo, s'ko mu po qështu me punë me sana. Po. Ja, valla, e ka dje hup, diçka. Jo, po. Jo. Me pacienta. Se kam fjallën për pacienta. Qësh i ki punë me atë shokin tam besnikin një nga të veti? A përshë qëtu në foton? Po. Shumë friki me po që ko me fshi. Ka nojë kime fshin? Do, qatë shumë Jënë kofsha unë e si kom regullu punë të jënë ta. Me mjeve shka po thëmë. Këqër, një go burin, re rahat, e ki të mirë, është djali mirë, e kem shok të mirë na, mos ma qa zonë, me vesh mirë, është shumë i mirë. Doja, dhe që ishtë seriosisht mësë mi bën nervat, se s'kam qef më bën nervoz, veç, atin mësë ma prekat pikën ku s'muj me bajt. Qërën pikë? Qatë pikën, se u këthy njët natës, besa mas njove ke, gjdo natë e ka bërë rutina, din del, po dal. Del me njerës më shumë? Qysh mër del? Qysh del? Po i ka shok del? Tash du të me ndryshu, aj, qysh del? Shka me ndryshu? Du të me ndryshu, kur erë, thash, qa bane besnik, që tha dola pak me shësni. Aha, okej, thash, se thonë e ko me dojë, thash me kolege nesër. Ty qoj ku... Edhe me ko me dojë me kolege nesër? Po, heski me dojë, si se burri, mund më thumë ju? Pse ko me thonë ju? Pse pa ta mërmene ty si besniki e unë në demokratin jam? Qysh demokrat, bonë mërë demokrat? Po shfa demokrat? Jo, mërë më në dojë, se më interesant. Duhet me një burin. Kja ka falë zoti ke punë. Pse s'ponale taj dojë, pse s'ponale? Po metë më shokve se nene, të metë më Jo, shokve. nuk është ashtu, ka mujt një mesazh me qu, me thonë, mësu për marak, Ta shti me thjesht do 2 minuta me të kalëzu se ko. Se jo, more, po në Amerikë, more dhe i thirin gratë veta. Pa, suni më i se thiri temen, si kalëzaj kur gjo. Ja, nuk është ashtu, po se ki mirë aste o doj. Pse se ko mirë? Se ki mirë. Valla e duhem donë sa dush. Aty në zemën, as më në një donë, se mos me pa desh. Merë mirë vesh e shë për thonë. Mos me pa desh, nuk kështë të mu kështë falë me mesë. A di sot donë. Kush bët ka thonë? Pesniki për më ka thonë. Qaj të thonë? Valloj. Po do vetë të kesh në kjo punë, keshu. Hajde keshu. Ta kom gjetë burin ma të mirë në dynjat edhe as falim në dështu. Doktoric, se kon jetë nuk më qmetë do dojë tash për leje po është dojë. Po vjene po që tash dojë një shpa. I mirë është besniku me tonat mirat. E kish do veset këqia që me mu nëse do nuk kanë du të mi ndryshu pak. Me ty? Po. Allah e ty me ty. Ja, s'ka. Jo që besa, i ndryshoni, që do mi ndryshu edhe për cjellja. Me kolektiv, kur du me dojnë, nuk ka inson që m'nallë. S'ka? Ja, kolektivin unë nësmoj punë e ka. E ku delaj gjatë në të në të shni? Që shbi bjen kjo? Jo, ju du të mu marë pak vesh me zveti se del ti, del kjo, pëse u bot bashkë edhe? Ne? Qysh njët natës ma, dhe? Po, ti më ka sovjeti keni ju, po ku të vetët buri ku kje, shka qysh kje, me ta shkuj raporta? Jo, pa, shtet jeti me ta jap informatën këta? Shtet për burë, leje, dojsh, leje po është zote. Shtet për burë gruja, është gru, burjo, burë. E qa e ka? Jen ka du me thonë si burri ku thot qështu është. Edhe gruja ka drejt, nëse a i vjeni pita, reja, ja bonaj pun keqa. Po nuk e boni pun keqa, sa ajo shumë i sjellshëm. Shumë bile, shumë i urta. Që asë nuk më ka shkrujt bile. Pse si ki shkrujt e ati? I nati pa mana. Edhe ti keshe kokë furt, edhe si ki ka dojë, se ti dojë në ki qështu me brina, pa din, se ka pa vjetë edhe ti me shkrujt. Shkruj, ka për shkruj edhe mësë. Jo, ti që po vjen i nati. I nati për t'vjen, ha? Një pak i mojë si që ati një qëfa djallit kom gjetë me ty tafshë këtë. A po thëmë që është i keqa? Nuk jo ka thëmë që është i keqa, është shumë i mirë, po... Edhe një gom pak. Shkruj, brasi e donë pak atë donë, hajtë bë shkruj. Shkruj, që... Edhe mos më nervoz mos, e ka vërtja janë e unë s'kom qef mu bo nervoz, veç ka tepër, nuk du me mu vënu. Që regla për misiati, po s'ki misit regla e se kom shokun e kom. As një regull s'ki misit. Shkruj se donë, hajtë, e ka shkruj. I shkruj. Shkruj. Ta shkruj, që e ti të ndak e shkruj. Thua. Pa, pasë më tha mu, tha, edhe veta, që shiki punë në mesën të me, tha, edhe dy që shkruaj në atë natën vone, sane, që shmaj thash mesa jeme edhe reklamime për bëna, edhe që ka dajt edhe jam si gjelozon ty. Je bukur, ku t'jeshe bukur. Që? Shkruva, beshe, thash, musikalcës jemë mu. Heq, mu si trego, heq. Që më ka shkrujt? Ka që zemra. Hajtja që edhe une, valaj, jo, po, s'di të qysha dhe në Ti prejti pasa të qysh si shamë mëllë që marrë dhëne kuku për mu, ne, avokat ju vjen bu. A ne avokat edhe une e du, E mu kush më me mes punën ku për kom probleme temën, vish boksat.
Unë e ma mje se mua në 7 klova aty s'pëm vete ish ku kia, s'ka kia, rime besnik, rime ka du me gjonin e gjithë në të në gatë piku të shkoj, defi bone, asë mu të asë ishë mleon vesh. Po, kaltrina e urtë që shjoja. Vëllaj mua si sytë më qyrë. Le, doj që tërë, po ja fali, besnikut, po besoj që shumë shpejt, jo, du të të falaj ty se që të kolektivin, hisë për manë. Anje, në talen edhe i dalën, në tonë i lotë, s'ka problem. Kalzova dhe njerë, nuk jemi demokrat asë rrimë, asë mund është ti me në rrumë në bu demokrat neve. Jo, besniki, pasu në asë një grupi janë. Imi rritë qështu tash për gazepi, në kanë re... Qështu imi rritë dhe në? Ka me bëtë pa mundur, Beso që edhe nuk qatë e proj besnikut. Për hate e dalë herën e parë me to. Tash ti, del për vetë ti, për hate dojës. Une, po qemi ju po mirë se ty të ko mirë, s'kish ka me i falë, se s'ka buku gjumë, heqaj, me njevo kun. Po merë vesh mirë, mos e nga s'ma më burin, se nuk o mirë me nga s'ma më burin. Jo, se nga s'ma i nesën. Se duje sa ta kish, se ku se kitë është një atër, pa djo, va falë. Mu e vesh e erë, ka u kry. Po kry. Të doja sa të dushën, veç, mos ma bo besnikin mo nervoz, se s'ka, po vjen edhe kesh më ardhë me thonë, më ardhë me thonë në ty, s'ka, hajgore, po prime. Ma rështë, sa vjeti kini tash më ardhën në më mundum jo në reshime. Lene këtë buda loqe. U kry. Përshëndetje babush. Mirë, faleminderit. Ti si je? Po, jam që herët, po si zakonisht babush. Jo, për momentin nuk jam të punu. Kom marrë këtu në Shenkan afër Surzës, se kom një lekcion për licencën e Vargës të zotri Roger Kaufmani. Po babush, me vark. Po, ashtu është. Okej, atëherë faleminderit shumë për telefon edhe mirë u pafshim. Tung babush. He babush. Ciao Roger. Ciao Alban, hoi, alles gut? Danke, super. Albert? Ja, auch gut, super. Mal. In diesem Wetter muss ja einem gut gehen, gell? Also, wollen wir gerade loslassen? Sehr gerne. Also, okay. Danke dir. So. Angenehm. Machen wir uns bequem, Roger? Klar, Super. Also, Wir können starten, gell? dann starten. Musst du mal anschauen. Perfekt. Roger, gehen wir links? Ja, wir gehen rüber und machen das Bojen mal dort vorne. Du weißt ja, wie es geht. Ja, perfekt. Ja. Super, Okay. danke. Schau ein bisschen auf den Wind.
Kujeve bina por zëtin. Pa e gjalla ishtë në shaj e mira. Për juve mirë, po. Mirë. Për mu jo. Ja bre se bëhat mirë, hajti. A te ko shumë mirë me morë shokin edhe me qitë. Me qitë në pritë edhe më kënda pukune si qenë, ja? Lej bre tash na i dim të sen për lej. A e ti shaka do me mu? Jo se hans për di shone, po hajtë falë marbur. Ben, atëre pas në kurtën për i te, bro. Binak. Une kur jem dalë, Arben, atë ditë, në takim të parkingi me Naimin, unë jem kindapu për e besnikut, edhe jem shku në mal, aty më ka pritë Sokoli Gjoni, jetë jem 99.9% në kumë qilë vërin vetit. A jetoj full S'po do këtë kur gjeje për unë, a jetoj full për një me, a jetoj bëha e gare me mua, e ki për një me, apo? Jo, me të vërtet jem ka bëja e gare, se për ndryshe, ke mujtë, vetëm me ndëgju që i binokë nuk është, unë me koj vërrosë në atë vend. Ti po menon që unë ty të kumbo kur diçka, ty ta du të keqena, binak me se përmenëm sana. Ata këmë thona i par fjallën e ty kur më qita ti mu në Grack, për Amirin? Ku qita në Grack? Binak. Amirin e keni kindapu pa kur farë preteksti. Hajde, qërë më qëfar burri mirë. Na spidishëm të vasane. Morë njerën e keni loth mint në rrugve. Pa kur një preteksti keni majtë pëtrum. Të pas pak shpirt e zemër. E kena marë, edhe ti e ke marë. A e dim të ju që ju i kini miliona për me. Ku kum shtiun e kryt në Grëshon. Binak. E sot ku mujt me kon me 20 vjet në burg. Ku mujt me kon, i dini mirë sa nishtë. Për juve. E ju sot luni me mu. Unë e shkoj qeli kanal, e qeli vorin tem, e ju luni me miliona. Binak. Ndëgjo mirë. Prej sodit, të fora bani lekes, edhe aty në tjerë në Klushve, une nuk punoj me juve. Unë i du 15 milion të mijat. Ndërsa me parët juje, me lekt juje, qka bani mu nuk më interesa. Binak, mosë gut, këshur qka po full. Nuk e bojna këtë farë punë shumë të madhe, po mena mirë. Mena mirë se unë je edhe mu edhe leken. Për kësi sene mund është me apo edhe shirën. Mua e men qka po të bëmë. Mund është me pas problem, po mës të bojna këtë farë punë të madhe. Kena punu bashkë, vazhdojna bashkë me punu. Po nuk dënë, ti e që jash e shirën. Që kam po edhe tjerë. Kur jo? Se la bani lekes. Kur thuj mo, binaku me juve nuk binen. 15 milion i du lekte mija, ju qka bani me lekte juj, është problem jujaj, jo jemi. Unë i du lekt në tavolin, kur me juve mos punaj. Për kësa shoksh nuk në nevojën. A ki edhe najsen tjetër? Unë i du 15 milion. Kjo është edhe harrëne binokun që o gjallë. Që edhe në po të thëmë. Ato 15 milion tua të hisën tone, kur s'kimi marë? Jo, edhe, mo e men, i the fjallën e parë të fundit. Kimi apo shirin. Edhe Arbenit, edhe Lekës. Let del ku del. Së shka me interesant, kur? 15 milion, unë i pres për juve, ju mos i bini. Qëfar vok të ardhë? Pak t'i lidhë, vëlla. Qërë mare. Dhe më shka ka falë zotin për insan. Arma mision ose morre. Qërë po veshën që është morre. O, shka me bon që janë shku vjetë, ja. Atë ka nikë, vëlla. E la leshe dhe ti. Ma mirë, shujtë tash, ma mirë mas me dalë hisë, jo me dalë që tu njeri po më i ka me prish edhe një qohin. Valla, në me hupe edhe biletën e aeroplanit se nësë me shku. Hice! Lebre basi qerim se do shta me dvedi shka. Ha? O basi qerim. Hajde. Lebre mos qenë ato se morre burri plak. Hajde, se. Hajde edhe a maraklije. Ingo, Allah hele, ama miro kom atëher për para, atash. Naim. Fol.
Se cila kuh bre e ka kuhën e vet, atë shëhretin e vet, për mua ma mira ka atëherë se tash, po janë shku vjet. Edhe atëherë keni pas me Sidni ta ka pru si masën thash sen s'ke di qa po t'vjena, qa po bont me ty. Sen s'ke marrë vesh, vallo. Po, me Sidni, po. Veqe, a ka me fjallë burrav, me marrveshjet burrav. Po, hejdi, se qëra tash nuk kon keq. Po, shijene, po ngjijene, po atëherë nuk ka pasi si dërvërse. Ja dërvërse, po divërce. Qasi? Dhe ju shka për para që ka thonë. Po, tash jo po do dërvërse. Po, hejdi, veç atëherë me fjallë burrav dhe që aty amit këna kriju familje, këna bon familje. Wallahi s'ki fajti, baci qere. Po tash nuk o keq, tash o mirë. Se me rraj. Po tash a pshe që ju në rrugë këto garderobe që kanë rrugë, klima, se në rrugë dhe klima. Po, ja kanë rrugë t'lina, s'ka t'lina mo heq. O jo t'lina, po klima, moti kanë rrugë. A, po. Që këtë t'lina, ta kush jetin drejtën t'lina shka. Le, po zote. Hej, a më kalëzën edhe dishka. Bre. Allah i leke të rathu gruna jerë. A? Dhe, e ke të rathu. Ja. Kush? Muj me t'bombi kur. Hajse s'ke ne ta stera. Ja ka dal, s'ko ka dal. Naim. Vesh pak. Ku i shko e fiqiri këti? Allah. Po, që po ve? Ajtë, meran, tong. Qu. Ha. Ha. Naim, që tu fjallë që me the, une fiqirin tonë se kom. Edhe kur jam kon i ri, ai tash, Qu se kom shku muzatit me Sokolin, a po rena po jem mu? je përri edhe pak se, që të pëmpushu e neshën ata. Qu, hajde s'me mu, qu. A, po thua? Hez me mu, shkojmë bashkë. Hajde shkojmë se Sokolin. Hajde. Hajde se po shta ka po hojri ti varë. Nësë ne këshka është puna me na imi, një njerë këmë thonë mësë më përzit punë në da por. Mire ki gjën po me të kalëzu drejt, nuk është për mi besu na imit, është të vërtet, po erë një ditë burë, po më vynë dokumentacioni firmës, po më vynë tash shka kibre na imi, qka u bo kështu, apo më ka shu Sokolis, unë nuk po ta njëtë mjedhëm. Ako Sokolit kishar vetë kishton në burë, ka për të shë na imit jo, i gara, që shu besën ati në të. Ne se po që... Mire kiti, mire kiti, së më folja me Sokolin edhe e më tha mos i beso burë, ta një njerë të ka djekë, djekët ma betë. Tu shpak ma me seriositet me kap këtë punë se që biznesi është pak i rrezikshëm edhe më shko të besu gjithë kujna, nëse ki t'i shka burë lejnora neve na një ti na imi më ka shu se njëse vjetë të ka shu gjoni jebëm këta, jebëm ata, ti tu shko pas kujdes pak. Vërtet. Dhe shka puna, i shka më këtë zesë Sokoli me venere, shka si ki punë mjedi shka më. Këto ditë gjënë, si më konë mirë as me kryja, as me heq, si më konë shumë i të bollum. A nej na imi, 100 probleme, kënej të punu në kompani, sa jem të mujtë me ato mundësit e mija. Një natë me venerën shkova pak për një me u vënovën, është të vërtet që u vënova meta me do shok, me do kontrata, me do hajde dalim dark, meta dej, u bo ora një gati. Kur shkojnë të banesa, dele, nervëz, kish prit, atë këmë prit në dark, sene. Që së më ke lejmë mu së më ka shku menë. Ja, unë e kështu, unë du me mlejmru, unë me kolegium ka me dalë edhe unë, ti dush me m'gallëzu, dush me bo kështu, dush anej, edhe heca, mo si me ndëgju prej atit, qështu jemi metë nga tru. Ja, do të më pajtu ata për tjetës. Dhe Sokoli më tha dhe mundësisht mërë e lesër të ku mishtu që da. S'ma mërë bajnë që i vjenë në gjënë se unë e kumë folë me Sokolin edhe ka folë në duket edhe venera me të, po që typen mu ka lejmru, një qova SMS, ma këthej, po jo diçka që mu ta kube, që unë... Ja, folë me ta se Sokoli kish folë, kalzoj, bjene këto besoj si e bindim edhe... S'kish ka, veç realitetin të regoja, por s'kish ka mi imponu kur sënë, dhe besoj si kini unë pajto pa problem. Falënes me te, mi Sokolit, po... Unë e provoj me thirë në qëfë se vjen, po ma nuk kemi taku prej asoj dite, faktikisht. Edhe pasha zotin, unë s'po di vetë cikrim për cikrimin, ata që kemi një mosh, ati mu nga tru për senet vjeshtë. Që është puna e kini do vjetë, por nuk është interesant me bojo ta shtu këtë punë, se kërkush me zërë si ka shti edhe ta du të mirë në lasë ku kam shepet po mirë. Edhe ajo shike mirë, tanat mirat,
Doktor Resh mos i kanë përpara, të është me kuptu dhe këta, edhe jo ka paketën pak më ndryshe, sikur shumica e femra. Se na që dalë të ka pak të. Ja, unë pak i kumë rapi shmanë edhe unë, se nuk kam qef me u prish me velerën, se kalum shumë mirë dhe ish njeri mirë e këtë, po unë të me provu gjënë, besoj që nesër vim tash, sholla s'ma prish, po vjena. Thuj për mu besoj si të më. Më dhe me se po edhe. Kështë kur, mos delti bashkëfart tash, fenomenë ka pak, se si e su kur predikti që është puna. Po. E tash të gratë, si kanë pak në zgripse, të fillojnë me këshyrë orën e jepu vënu edhe mos më shkur gjave, pa më bilin një mesaj që e thë, vënu në asad, edhe kur e kërkuj se e dim se sa ishte telefonën në u kanë bo më zajtë. Po shka me ba, gëzuara, Hajde gëzuara. Po të mirë, se u kanë akull krejtë. Djem, një ditë erë fatusit e puna me do djem, dhe keme bon problem. E ti shka bona me to, a u rjeta? Jo nuk u rem, se kanë do punëtura të në dajten. Qëve më reforma në gupe, ja pet vetëm probleme. Po ta shka, me dalë me reja të më prapë. Jo nuk ban me rej mu. Ja kom thonë në besën në halës venirë që nuk kam i lo me i probleme ma juve. Po, sa për halë venirë, hajë se dole me këputëm daja këse merë vesh të zola. Jondi, mire korinori, e kena thonë besën halës venirë. Nëse që është dëne, veç problem po vjen pa lidhe për shirrin tonë, mi dole problem këti. Jo djemë, se unë e kom orë përgjesti këtë punë, nuk kam i lo me i probleme ma juve. Për më dhe shokën ma të mirë të keni ty. Tu aty si vëllat kjena pasha zotin, ama e din që na ty kur shpinës kena me takti. Faleminderit shumë. Ashtu që shpo thot, Andi, apo dalim me pika një kafe, për ja qes. Po, shkojnë. Hajde që. Besa, fëmija jenë rritë, nevojat jenë shtu, pjo vjenë më rejnë natë, gjithë mi falë t'i kush diçka. Ja, vallaj. Bëll mira, bom, qashtu është besefi, po zdi e këshum posë bërë në fokën në ronë, po na kështu kuj të keqë, kur bon si kemë. E zdi pëse. Po të bonët mirë, në zotin me gurë, se këna gjuhë që me në mori natin neve. Ko mu bon mirë, nështë që ta po bon se be, po në pajanisi që ty me punu ka pak. Shka të moj po, mërë. U qere, qa më të kalzu. E profesorisha. Shka bon me tonë? Unë ka thonë apet me anis punës. Se më tranë nuve ti edhe mytën kërë e merë diqy si me hazë. Po jo, po bëhet mirë për dëtë. Po, pjanisi punës. Shka ki me punu ti atje? Paja, profesorisha? Ja. Jo, bre që më patir mja duku fëmijin. Ha, mja duku fëmijin, po. Po, mja duku fëmijin, tha, veç ty, tha, po du. Edhe tha, kitë herë, tha, ku më të pagu mirë. Peshe që zotir ti ma në del në fokë, pa diska. Që më zvënu me se fëmija veç vete kanë kollë të fëmija ta. Edhe që të më nërmen, më të harëmi me obli lopsa e fleture, edhe në gjyre që kanë thonë. Edhe këdër, kuja që lej. Kush onë bërë? Shaboni, mos ja qenë. Je po që shë. He, Shaban. Për një qere kure aty më ki, të veni. O bo, qitar, që? Kim me shku një përhajrë, me Shabonin e në thire. Ani, një herë një përhajrë, hani, gjithë në të ponën, dhe ka hajrë. Qa mi bu? Je përhajrë o kësi huve, hajde. Ani, sholla përhajrë, dhe mojë. Hajde. Që ku jeti? Fala që. Ha? Qa po këshyra nej? A i natë kërë si ka ma burë. Pse? Që shqipjen kjo punë? Me dalë me të lypun i tyja? Jo bre burë, nuk është të të lypun. Pa ku je se s'kom pa që i mujdet s'kom pa? Po qysh shumë ke po bë ka dalë me se po në një kush. Qysh po në një kush? E pota një thënja, po... Sëm kënohë që... Po a di si gjinja ishin ka të lypin? Ko? Gjinja si këtë është me ashit biznesin tam, njerit. Të më lypishin, ha? Po të lypishin, 2 vetë kenë. E kishin bon jetë me të mytë. Posh zoti fal me ta, zot që të bona. Posh unë? Posh zoti. Jo, ma po se më fol ti, se ku të kapin, ta bojnë mazisat atë partë për partë se ta kanë bo. Po një mamre vlovi janë bëqë tu. Po mirë, po ti që shumë, qësh më nëjshë ti si pjanë shënë edhe besnikit. Besniko, lebre që ti... Pas mund është mja fut, po besnikit. A i zdim fiskultura veç drejt, zdim fiskultura. Ku me marrë besnik më aprish biznisin me ta. Ka marrë plot këtu dallaverzi? Po s'pa gjonja, bos, jam met pa... Po ka biznismen, ka politikon,
Ka drejtora, ka gjë shka, po ti se ki kyt me vete, kom thonë. Hajde marrët vetëm ndonjëherë, të kallzoj ku i gjone, shka i gjone. Edhe 280.000 kështë marrë euro atine. Ja, po. Ku i ki ato? Pa i kom dash me. Po çata të lyp, ku i ki? Që tu i kam po. Ku është më çu? Ka dal, veç pa. Ale herë çdo. Pa e çdo kret. Po valla. Ha? Kret. Ej. Çore. Merë 200 mite. 80.000 jam i. Po, atë. O kom ja brej familjas brej kjerë, bro. Çfarë kjerri? Kjerë mos ja bleti dhe se kam vjen porë, se e kom jetë mu do me vllazni. Vjen porë. Po çush më marru se andon ku donë me vllazni. Po vlla, ka dalë ty që. A kreti merti ja? Krajtoni pse? Po shka të kom marr ty? Ha ti se ja, hajde burr se familjas ja. Ej, lypi çta politikanë, biznesmena, drejtora. Ti pak je ka punë. Çush më pak 280.000 kit kriz. Hec. I ka dalë, vish pak. Ama që cigare? Hec, marë, hec. Laskut. Venerën të rume, edhe ti besnik, jo të një fort mirë për shkajnë në sot qëta. Po e di për çka na. Shka është problemit jo disë? Ti shka jo bashkë në regu, mora vesh. Jo, problemi nuk është të unë as pak, vetë shukun tanë, më falë që po thamë, qka i ka këtë problemet e veta. Se unë kur farë problemi nuk kam. Ka dale, na gjithë pojmë gabimin, nëse ka gabuti kush një shka, në njerës jemi gabojmë, po ka dale që të mirë të unë s'kum pa kur farë gabimi, ka pa këtë gabime, me vedije. S'po dojmë e zbulu kush o gabim, po dojmë e full qetë dhe të regoni shka është problemi. Unë një natë gjënë, dolla me do shokë. Ata ishin biznismena, kisha me bo një kontratë, ti e bredë qënë. E dim bre Gjon çfarë kompanije ma këni lënë dorën nuk më bëj gojë. Meta, ka dal bre, ka dal. Unë meta, veç pak. Unë meta, u volova. Kur shkova te dera, durkja unë mirë mbroma vener. Shko, ku je ka? Shko ktheu. Normal. Se çka pritet me të ka për qafe, a? Ko gjë do fjalë trona më ke dhënë vener. Çfarë turë? Pse pe ngrit zonin? Pse po turë? Çu, më thënë skat, kishja. A ne, dinge fjalë. Skos. Ja, absolut, ja. Vëmë qëtësove. A bën me folju ne? Mas pari unë adet e bona darkën, tu e prit, kishe po vjen. Prit 1 orë heq, prit 2 orë heq. Me nuva njerë më si ka ndonë sa në keqa, po kuptan? Këtu po të qefat, ja kurem dhe ishtë qef në. Ja, vener që po ban, aden kështu kështë kur qas ka ndonë. A veden? Kur i thash une, thash edhe une ko me dojnë që shtu sigur ti. U konë ka paka aty që shikëcej, se do me thonë për vetja bon, po kur vjen puna të une këti... E besa, kadar, e besa harrova qëto. E shka harrova? Une i kërkova falje të dera që shumas, o s'kja s'nura njët natës kja. Edhe une, veç pa kadar, edhe une, kime dojnë me kolege. Ku kime dojnë me kolege? Du s'kime dojnë valoj. Jo të na vetët burri. Unë nuk ti marrë vener drejta të tua. Po në pa e vetë burri nuk bën asë një sendë. Po nuk është korrekte. Unë s'jam fëmi une. Ja. Kata. Veç pa, du të me i posë sendë. Po të me posë sendë të qatët me posë. Nuk është korrekte shkë gjënë. Unë s'jum dollë me zërë, me venerë, unë dollë me qepë. Me qepë jum dollë, Allah. Pse më reputurët, ka një ka e tutë. Me më dheshën mund moshën 4 të Kosovë, me më dheshën duhe nuk është të drejtë. Ako më si edhe unë me fërë një shka. Unë e talë, se edhe unë e kom profesionin ta. Qa, a ki argument që këmë bo kesë? Hej, veç pas pali ka dhe se me shok t'im konë, me asë një njeri tjetër së më konë. Ta argumentoj kur dush, venerë. Ta argumentoj ty kur dush. Mos u qartë, kini më mos qartë. Mos u qartë. Veç pak, veç i se dalë kur kom punë, nuk dalë me Kudel. Peshe po më danë. Po pa vetë burë me dojnë. Me pas prit mirë, ka dalë veç pak, me pas prit mirë. Une hera tjera, kisha kërku falje, ta qaqun e SMS, jam që tu, po ti më rëshmorë dhe me mundë dhe hera tjera. Ka dalë, që e problem. A banon dhe me vojtë ishka. As dibile me konvente. Qështu nuk shkanë, unë nuk bujnë me bajtë kërë. Shtetet në rejti luftojnë edhe më në fund ullin tavolinë edhe bisedojnë edhe zhajnë të qete. Qdo të qift duhet me bisedu në rejti, nëse bisedojnë i qetë edhe nëse nuk folni në rejti, më konë transparent, gjithmonë keni me pas probleme. Unë nuk po isha kyve qytetësian, unë nuk po isha më marrë veshë. Tolerada pak tim falë, motra jeme se që qdo biznismene ka ka herë, zënë puna si soj,
valohet pak, kjo nëjë shoqëni, jo nëjë kontratë, jo se është ky, si ka mërë 20, as 18 as 20 vjetë si ka njeri. Me ta bo gruja, qenga, që ka kjo? E kjo dy, bore, e kjo dy. E gjithsoj, me si E atë ma apet, si një tri, e atë ma Ade apet. qysh. Nas jemi fmi. Ade qysh, fytjo kam dhem, jam smut, pash zoti mos ma ngrit zonin se nuk po muj me dhanë zonë me vërtit. Se ta kisha lëshu qështu zonin, ishi qu krejt. S'keni nevoj me shku zonë asë, qëtësoj. Ati shka, e mja do një tjetët, të mësë shumë kështë të tjëllush. Jeni shumë qifti mirë. Mos të më qërë, mos të më qërë në vazë. Pajtoni edhe... Qërë qysh keshë, vallaj s'kem Ja, ma shumë të respektoj që shumë barë, bës. Kjo si krem për bes. Ma shumë kesë... Para me në tash, me analizu, Shërë me shfarë sytë këshërë, vesh këshërë ja, shikoj. Okej, jam e lëbra. Ja, le, s'do bërna pak serios, jo, nuk du ashtu po don... A po don, as po don me një? Ja, pa edhe ndorën, pa u pajtu ti para me eshtu të shtramosa dush, vesh s'keni me dalë pishtojt. Zdi, valla, Se më t'ju pasë ju këtë si krem është, po qa? Qa këtë orë, najtë. Falja. Për atër temde,